vëzu përfundimisht? A mund këtë dilemë me sharu? Shiko, Lart, tash ti the, është politizu. Vetë gazi është politikë, sot, nëse flasim se shumë si po zhvillohen situata në Evropë, sidomos, po edhe në botë, gazi është politikë. Çështja e gazit është ajo që ka ndezë një luftë midis Evropës që nuk është paraminuar që mundet me ndodhë, dhe ajo po përcakton edhe rrjedhën e luftës, kështu që gazi është politikë, sepse është energji, është lënda e parë e gjitha prodhimeve tjera, dhe më determinon rrjedhën e ekonomisë. Kështu që në këtë rast, qeveria Kosovës ka refuzuar një projekt geostrategjik, mundim me thonë edhe geopolitik të Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse jo rastësisht prej SBA-s, kjo ndihmë që është përcaktuar për Kosovën, është përcaktuar në projektin e gazit dhe ai përmes Maqedonisë, gazi i lëngshëm që vjen prej Shtetit Bashkuar të Amerikës në Greqi e pastaj në Maqedoni e kishë mujtë më arë Kosovë. Pra është një projekt shumë i detajum edhe i menum shumë maherët i Shtetet Bashkuar të Amerikës. Që tash e din që ka Kosova me këto mjete edhe në tarnet parashikushme nuk kalon. Nuk kalon. Po, dhe më thonë, du të me pas parasysh se tash dinamika shumë e ma dhe zhvillime politike na bën me haru disa detaje që janë shumë të rëndësishme. Kosova ka refuzu gazin para se me ndodhë lufta në Ukrajinë. Kërkush nuk e ka besu që i mundet me ndodhë, po Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë të vetmet që e kanë ditë që ja e luftë ka me ndodhë dhe kanë paralajmëru botën. Sigurisht, kjo është ditë shumë maherët, do më thonë edhe në kohën kur është refuzu gazi prej Kosovës. Dhe, që kemi hup në këtë rast? Kemi hup një projekt shumë strategjik, komplet rajoni, ka planet, paktën, edhe Shqipnia akoma nuk është e gazifikume, po ka planet për me u gazifiku, Serbia është i gazifikume, Maqedonia, po komplet rajoni është i gazifikume, nërsa ne s'kemi madje as plane për gazifikime dhe kemi humbë një projekt i cili, si që tha dhe Zeka, si kur t'ishim hi në një projekt për bashkë rajonit, kishim e u përbalë me një krizë eventuale nëse ishë përbalë i gjithë rajonit. Por, ne nuk kemi strategji për zhvillim të energjisë, sektorit energjisë. Ko, kam përfundu konsultimet publike, duhet mu miratu këtë në ditë. Nuk kemi aty ku Kosova ka me të mrapa, nuk ka mujtë, ka pas disa projekte cilat tash këshin mujtë me qenë funksionale dhe me përfitu shumë prej tyne në këtë kod krizës të energjisë, po nuk i kemi. Kemi hup projektin e gazit, kemi hup edhe kohë, sepse gjatë kësaj kohë një vjetë jenë bodë... Shmimet e krejtë energjendve kanë ljujtë, nëse kur gjotë tjetë. Negocimi i kësaj marveshe, kjo marveshe ka mujtë me unë nëshkru shumë maherët dhe tash këshim konë në shta... Këshim prit edhe një vit për me ndodhë dhe prokurimi i parë. Tash, në bazë të asaj që u tha sot, prokurimi i parë ndodhë pas 2 vite. Dëmon, kjo qeveri nuk ka me qenë gjendje as baterin me, po thuj se me funksionalizu. Dhe thëtë, ne këtë dimër edhe dimërin tjetër, kur pritet me qenë 2 dimërat ma të ronë, nuk kemi me qenë në gjendje në sukur që kemi qenë vitin e kalim. Kjo është me qka duhet të vazhdojmë. Nëse janë 200 milion të cilat në afat mes me mund të investohen, po flasim për situatë potencialisht urgjende, po flasim për një krizë sociale, për këtë dimër edhe eventualisht vit